Pak a shumë, kur thua koncert më i madh, çfarë do mund të mendojmë apo imagjinojmë? Tani, ajo që e kemi diskutuar dhe biseduar dhe po them, janë këto aktivitete më specifike kulturore për cilat ne kemi caktuar një grup më të veçantë për t'i përpunuar, por ajo që e dim është do të thirren më shumë pra emra të njohur nga muzika, nga skena muzikore për të performuar atë natë. Tani nuk mund të hy në detaje ta zëm cilat emra do të jenë të pranishëm, sepse po them kemi caktuar njerëz të veçantë. Mua si barë pak më shumë më ka mbetur kjo pjesa e panairit librit, sepse unë edhe vetë jam botues. Unë para se të jem kryetari i Këshillit të Komunës së Çairit, jam 30 vjet botues. Barë, po gjithsesi besoj punë që e bën me qejf. Prandaj, po, sigurisht që po, dhe prandaj e mora përgjegjësinë pak më shumë, por jo vetë, por me një, po them, me një staf të mrekullueshëm aty të komuna, të cilët vërtet kanë qenë, mos ta them, 24 orë në shërbim të gjithë këtij aktiviteti që po mundohemi ta realizojmë.